Drejtuesi qendror i zyrës operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore, ministri fuqiplot Blendi Çuçi, takoi në Durrës vullnetarët që po ndihmojnë për kapërcimin e situatës së krijuar nga tërmeti i datës 26 nëntor, që prej datës 4 dhjetor mbi 100 rindë të reja janë vendosur pranë shtabit të emergjencave në Durrës për të asistuar administratën dhe ekspertët e huaj në fluksin e madh të qytetarëve të prekur nga tërmeti që kërkojnë ndihmë. Dihemi krenar për këta të rinj që nuk kanë kursyer as pak kohë nga koha e tyre që nga dita e pare tërmetit. Ka qenë një ndihmë e jashtëzakonshme për të përballuar situatën e rëndë. Besoj se pa ndihmën e tyre nuk do të kishim në kontroll këtë situatë të gjendjes, tha ministri Çuçi. Duhet të jemi krenar për këta të rinj, për këtë brez vullnetarësh që pa kursyer as pak kohë nga koha tyre janë dedikuar që në ditët e para pas tërmetit me punë vullnetare nga më të ndryshme dhe kanë qenë një ndihmë e jashtëzakonshme për të përballuar situatën e rëndë të krijuar mbas tërmetit në të tre qarqet dhe besoj se pa ndihmën e këtyre sigurisht nuk do ishim në këtë situatë kontrolli të situatës. Një falënderim i jashtëzakonshëm për gjithë tradhërin, edhe sinqerisht jam krenar për këtë brez. Të rinjt vullnetar presin qytetarët në sportelet e bashkisë, duke i ndihmuar me plotësimin e dokumentacionit për strehim, dorëzimin e akt konstatimeve, dhënien e informacionit mbi bonusin e qiras e të tjera. Të rinjt bulojnë dhe linjën telefonike të emergjencave për tre qarqet e prekur nga tërmeti, si dhe ndihmojnë në shpërndarjen, kategorizimin dhe paketimin e ndihmave. Deri më tani, rrjeti i vullnetarëve ka bërë në total 3000 orë pune. Fal vullnetarve, kampet dhe hotelet, ku janë strehuar qytetarët, nuk kanë qenë vetëm vend strehimi, por janë kthyer në qendra të reklekcionit, aktivitetit dhe argëtimit të fëmijëve.